Gjykata kushtetuese është institucioni më i parë reformuar në vend, konstatoi kryetari i kësaj gjykate Darko Konstantinovski në debatin e përkushtuar për nevojën për sjelljen e ligjit për gjykatën kushtetuese. Sipas tij është e papranueshme që hartuesit e kushtetutës kanë lënë zbrastira, por njëherët edhe ajo që vetë gjykatësit kushtetues kanë bërë që të mos rregullohet funksionimi. Се залагам за закон за уставен суд, но не било каков закон. Значи или со интервенција во уставот да се даде уставен основ за двотретински закон или уставен закон за доконкретизирање на уставните одредби. Една од најчестите критики во уставното судство изминативе 34 години е генеричкиот термин истакнат правник. Не е невозможно да се објективизира и да се конкретизира, да се прецизира кој се може да биде уставен судија. Nëse kërkoni të numëroj gjykatës kushtetuese të cilat kanë lënë vulë në demokracinë kushtetuese, ata në numër janë rreth 5, tha presidentja Gordana Siljanovska-Davkova. Sipas saj, një pjesë e madhe prej tyre nuk ishin juristë të shquar, por persona partijak. Gjithkund në botë friksohen nga gjykata kushtetuese hiperaktive, ndërsa ne dëshirojmë të jetë aktive, kritikoi Davkova. Во Венецијанска комисија знаеле за Мирјана Трајковска, знаеле за Игор Спировски, морам да кажам, меѓутоа, за многу други не. Значи, не биле истакнати правници, туку биле истакнати политички или партиски активисти и за заслугата добиле место во Уставниот суд. Во една прилика, цинично изјавив дека ме подсетува на закотвен брод во Вардар. Në debat folen edhe ambasadorët e SBA-ve Angela Geller, të BE-s, Mihajlis Rokas dhe ambasadorja gjermane Petra Drexler.